Nga vizitat që kemi pasur me herët, kemi mësuar që ju keni bërë kërkesa për grant në Ministrinë e Bujqësisë, nuk keni pasur vullnetin atjeshëm që të ndimoni në drejtim, dërkaq, a ka diçka lëvizje? Jo, dhe me tash jo, kena bo një grant dhe kena bo një kërkes, një depë o me në edhon për me rujt mollin, se puna shkon malë kogja shumë, puna dëmtohet, e me pas një friz me rujt, një depë. A jo mungon? Po, na mungon jo. Është bashkë financim, keni mjetët që mundet? Po, po, mujna me im bashkë financim mund. Dhe? Keni bërë grantin e keni dërzu ministri? Po, kena ministri, po. E ta shumë të prit, shpesoj që ne edhon. Ma në fund do të avrani shenjë. Ta këshyrëm. E, keni bërë përgatit të shenë edhe mbjellit vjeshtore? Po, ja kena nisë. Ja kena nisë mu përgatit me livru për grune, janë ti përgatit ora, të shtu. Familia Beqiraj nga Sopia Sorekës ka bërë program të adresuar në dyrë të Ministrisë Bujqësisë për grant investues për ngritje të depos. Presin me optimizëm miratimin e programit i cili ka për qëllim shtimin e prodhimit, por dhe ruajtjen e freskisë e pemëve dhe perimeve. E tash gjem gjatë vitit, kur ishim në fusha, kur ishim me gronë, me misër, me perim kulturë, keni pasur disa plane për leta, për projekte, për Ministrinë e Bujqësisë, keni trokitur disa, nuk keni pasur fatin që ta merrni atje ndërkaq. A ka diçka ndryshime në këtë? Ka ndryshime. Tri herë kum konkurru se më kanë dhënë, si vjet kum konkurru për fat mirë, mu ka pranu. E çka do të thotë? Për çka keni konkurru? Kum konkurru për një traktor apo për një depo, të dyja të kanë dhënë, të është aksionin. E çka do të thonë për juve këtu? Shumë e mirë se ardhën. Cili është relacioni investues? 30, 35, 65 apo 70-30? 70-30. 70 Ministria Bujqësisë. A keni ju tollat apo duhet me me kredimore? A keni tollat e gashme për çat? Po kash me si kem, po duhet me mundu me bë me kry projekti. Dhe është një shtytje për punë. Po, shumë një vullnet i madh për punë. Po, duhet faleminderit me i thotë. 100 herë, 1 herë. Kjo është çdo sa që japin e mirë sa ardhur. E në jopin vullnet për punë. Keni qitë për traktorë, keni pas mungesh mekanizimit bujqësor? I kom pa, kam tra traktora, po nuk janë ato traktora... Jëtë vjetër? Vjetër me punu po punën, po nuk janë që su ku këta tri ta që punën... Efikas që punën. Efikas, ta man që shduhet me bolavrën e punën... Edhe depoja, për çka është depoja? Për ruajtjen e madhët. Për ruajtjen e madhët, për... Që keni dyqanet atje gjitha, përkon që me pasa fatin ma shumë. Qashtë. Edhe shtytje, vullnet, me djem, me gjithë. Po, me krejtë, djem të mënu, që të mënu, shumë. Edhe nuk ka tash kërkesa djem të me dalë jashtë. Po, kur se kemi lakmu gërbetin, që të ujemi mënu, shumë. Edhe në shpi, flit një shqip, punoni shqip, prodhoni shqip, gjithë.